dhe rjetit televizorit, mos më nxini fytyrën, mos më ranoni me rjetet sociale me TikTok. Motrën ma vrau burri. Në çfarë kuptimi? Do t'i lutem, priti minutë. Do t'i lutem shtetit shqiptar zbardhë çështjen. Se nëse nuk do të zbardhë çështja, unë fëmijët gabartu babanizat vesh që kam fëmijët e arritur. Do të ushqej gjithëve me ushqim, se unë di se jetoj një shtet që gazeta do në ushqim. Unë do të ushqej ju nëse nuk më zbardhë çështja e motrës. Po thuaj që do bësh makinën, është makina në metalga greke. 17 vjetë turë këtu rrugëve Evropës. Si e zbuluat që e vrau burri? 23 vjetë martes, 23 minutat bardha me atë burë nuk i ka pa. Në gjërë rjetët sociale se ai burë nuk ka qënë dënu, ai veç burëve ka qënë shish në Bibër, në Francë, në Zvicërë, në katër hëndë, i kom një pat e mesat që që një motë. Ajo që një motë jasë ajë. I kom mrenë, unë jam mej, jam në shumë me emocionës. Ju ishte ankuar? Me një shtatorë, komerë, për të pa nonën se nga pëse një paralizë nervore, i pa të blie gryhe me një dhorat e jeshove ke shpia, më përqafoj, e në më tha, ua vdiha, da nuk i kom mirë punë me zhemolin, tha rruaj bete, si doshin bete, ka pa themni nga gjishës. Kur i ke qonë e regu të thesht me atë burë, tha në unë shartë që që të thomu ti, tha kur unë një jetë, tha kumë qonë me tonë. Një jetë tonë me dhonë, nuk ka pa ditë bërë dhe i vajë. A i e kërcenon të dhe kur ishte a ti shakë kërkoni, shkoni kështeti. Shmori. Kush pëndoni që hapja të TikTokun? Mos e ka buraj vetë? Nuk di zonë, nuk merrem shumë me TikToka. Dhe akëm shef shtetit morë psikolog se i te një shtet demokracie. Shtet grek me demokracie me ligje. Të morë psikolog, ti morë fëmi, ti shëja që se cili, shdo kom, dhe këpuc, dhe kom në vetë. Edhe shdo ti që se kërko shteti hol. Që të zonë, e lutëm shtetit, kam besim ke policia. Pra në s'kom vepru. Uaj ti zonë. Uaj zonë. Si ka shenja dhunë? Uaj ka shenja dhunë ka më pa vllajim. Doktori ka thënë se s'ka shenja dhunje. Po, do ta nxjerrim edhe një herë nga barri. Po ju kushjeni. Do të çuni çu gjaj. Unë jam në xhir bushi. Shumë mbrapa. Ka shenja dhunë. Po shemë ta bëj. I ka pas këtu edhe këtu. Po tani vllaj. Te murgu i ka pas shenja të dhunë këtu. Kom vllajt, motra me bija e bija Bedrijes i kanë zhvefon pasha që më gabo Xhamali ka thënë çunit mot. E kanë morë sikur e kap kap një lecë këtha, ka kap që e që një matë. Më thotë mund, dëftonë mushti dajse, ta ka kap mamin si lecë, e ka hedhë maqinë, këmi shkua në dushë të vritemi, nuk ku merë në vra, por mani lafë do thëmë, dhe të ushqe shumë ju gazetarve, por nuk më zgjidhi shqeshtjene a motrës. Dakor. A jo është arrestuar ndërko? Uaj, a e arrestuaj me shku në litar, unë nuk jam i në gopë me ta hau. A gupton. Ato në gopë në veshe di unë, sërse unë e di një, unë e një se shar paleshja burë është e. Unë, falë ndaj që këtë jardë, pak respekt, kash shabin e thmive se adisht dhe thot, kanë ngell jetima, se jetima kanë qonë për bërë për herë, sot kanë ngell në për mamë, për nanën, sot po diskutere me vlasën dhe mdërë, se emnin, kom pas një bab kapidon, ka lanë 4 kapidonë në mrapa, nuk i lanë fmi të mutelën disë rrugë, ma dhe se atë emni për fmi 3. Kush ka greku, kush ka italiani, kush këtu, kush a ne, nuk dhe lanë të desim për një kashet bu, por ta ke ashtë njëftë ti më i të zërin premen e Bedrije Bushës dhe thoshe qarë pa fali më dizot. Ti je shkur. Bedrije Bush, orba, pa qarë shqip e mollet. Po burri, vesh një grua që të ke kathja, tha, e u bre, tha zonat, vjeshme, e vjeshme në thëmit punëtore. Se unë i gjeje edhe bluzat e barba që kanë kujtë djetë se ka shenja dhune. Kanë të e Bedrije Bushës kanë qanë mame plakë se të mija. Në ditë jashtë për mos më mungu zonë. Fmive, ka qonë një... Pa burë, burë ka pas vesh me bosh ato fmi, edhe mo, ka qonë telendis me rrugë madhe. Por dhe thëmë në një lafqetër, e pas të morëm qatë baba nana, se ato ja dhanë qatë burë. Shatosës, se më shelë në lafë, faleminarit. Në jemi shumë të emocionua, janë më shelë lafët, mos darë shqetësoni ma. Zotër, ja do të fryse dhe diqka, jemi live me News 24, pas pak qaste.